Mirëmbrëma zonja dhe zotrinë, shkoa për të nisur edicionin e zgjeruar informativ në televizionin publik, lajmet e fundit. Përveç zhvillimeve kryesore të ditës sonte do të flasim për debatin e sotëm në Kuvendin e Kosovës rreth ligjit për riprodhim dhe reagimet ndaj gjuhës denigruese që u përdor në rrjetet sociale ndaj nënkryetares së Kuvendit Saranda Bogujevci. Gazetari Ahmet Maholli do të zhvillojë një bisedë me kryeshefin e Termokosit Fisnik Osmani në lidhje me projektin solar për Kosovën. Lajmet më të reja nga sporti i sjell Qeqa Krelani. Para se të shpalosim materialet e përgatitura, ju ftoj të ndjekim titujt kryesor. Edhe një hap i madh drejt liberalizimit të vizave për kosovaret, pozitë e opozitë përshëndesin vendimin e ministrave të BE-s. Lajçak takoi në Prishtinë krerët e shtetit Osmani kërkoi që marrëveshja të jetë në frymën e parimeve të miratuara në kuvend dhe kurti shprehu gatishmërinë për nënshkrimin e marrëveshjes në takimin e ohrit. Ligji për riprodhim ngjalli debat në kuvend, pasuan reagimet ndaj gjuhës denigruese që u përdor në rrjetet sociale ndaj nënkryetares së kuvendit Saranda Bogujevci. Partia në pushtet në Gjeorgji thot se do ta tërheq pa kushte ligjin kundërthënës për agjentët e huaj. Shpalosim tani më gjërësisht materialet e përgaditura, i dërguari posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak ka nisur vizitën dyditore në Prishtinë. Ai sot është takuar me presidentin e vendit Vjosa Osmani dhe me kryeministrin Albin Kurti, derisa nesër pritet të takoj liderët e opozitës. Presidenti Osmani ka kërkuar nga diplomati evropian që aneksi zbatimit të planit të BE-s të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës, derisa kryeministri Kurti theksoi gatishmërinë e tij dhe të qeverisë që të jetë një palë konstruktive, e përgjegjshme dhe përkushtuar në parimet e demokracisë liberale e të vlerave të Bashkimit Evropian. 9 ditë para takimit të radhës Kosovë-Serbi që do të mbahet në ohër të Maqedonisë së Veriut, ndërmjetësuesi evropian i dialogut Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak erdhi në Prishtinë. Lajçak fillimisht ka takuar presidentin Vjosa Osmani. Ndonë se nuk pati deklarime për medje, pas këti takimi, presidenca njoftoi se para e vendit ka kërkuar nga diplomati Lajçak që aneksi i zbatimit të planit të BE-s të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Aneksi i zbatimit të marrëveshjes bazë të dakorduar në Bruksel duhet të jetë në frymën e parimeve të miratuara në Kuvendin e Republikës së Kosovës, gjegjësisht pa prekshmërisë së sovranitetit, integritetit territorial, kushtetueshmërisë dhe funksionalitetit të shtetit të Kosovës, u tha në njoftimin e presidencës. Po ashtu, sipas njoftimit, Osmani në këtë takim është zotuar se Kosova do të jetë palë konstruktive në këtë proces. Pas takimit, emisari evropian shkoi në ndërtesën e qeverisë, ku është pritur nga shefi ekzekutivit Albin Kurti. Pas takimit, Lajçak është shprehur se takimet me lider të institucioneve të Kosovës kanë përmbushur pritshmëritë e tij. Qëllimi kryesor i kësaj vizite është të marrë informatat e nevojshme se si Kosova e sheh zbatimin e marrëveshjes dhe ky takim ka përmbushur pritjet e mia në këtë drejtim. Shpresoj të jemi të gatshëm të nxjerrim një dokument në takimin e ohrit, por në këtë moment nuk mund të them më shumë për shkak se takimet po vazhdojnë. Me kryeministrin Kurti kemi diskutuar saktësisht për atë çfarë kam ardhur dhe tash di shumë më shumë për sa i përket pritshmërive nga ana e Kosovës për zbatimin e marrëveshjes. I pyetur nëse do të ketë ceremoninë nënshkrimit të marrëveshjes në ohër dhe nëse ajo duhet të ratifikohet nga Kuvendi i Kosovës, Lajçak ka thënë se tash për tash janë të fokusuar te finalizimi. Focus on finalization. Now, that's the... Do të arrim edhe tek ajo pikë, por hapi i dytë është njëherë finalizimi. Si që thuhet, e kalojmë atë urë kur të arrim atje dhe shpresojmë që të arrim të nënshkruajmë në ohër. Sa i përket parlamentit, ai është pjesë e kësaj, sepse kjo marrëveshje duhet të ratifikohet në Kuvendin e Kosovës. Të dyja palët i kanë procedurat e brendshme të cilat duhen në ndjekur. Lajçak do të qëndroj edhe të premte në Kosovë, ku do të takohet me lider të opozitës. Ndërkohë tashmë është konfirmuar takimi i nivelit të lartë në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, i cili do të mbahet në ohër të Maqedonisë së Veriut më 18 prill në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Zyrtarët të BE-s përmes një njoftimi për media kanë bërë të ditur se kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre.
Takimi do të fokusohet në finalizimin e aneksit për zbatimin e marrëveshjes për BE-n për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, thuhet në njoftim. Ndërsa AK edhe sot ka rikonfirmuar qëndrimin e saj në mbështetjet e propozimit evropian për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Kryetari i këtij subjekti Ramush Haradinaj në mbledhjen e mbajtur me anëtarët e kryesisë së partisë tha se mbështetja e propozimit evropian është qëndrim pro interesave nacionale shtetërore, pa ndonjë kalkulim elektoral. E për Kosovën në BE, sot është marrë një vendim i rëndësishëm që dërgon procesin e liberalizimit të vizave drejt hapave të fundit procedural. Ministrët e BE-s kanë miratuar në lexim të parë tekstin e vendimit për liberalizimin e vizave për Kosovën. Ky vendim i hap rrugë miratimit në Parlamentin Evropian, derisa gjithë procedura parashihet të përfundojnë në pranverën e këtij viti. Ministrat e brendshëm të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian kanë adoptuar tekstin e vendimit për liberalizimin e vizave për Kosovën. Bëhet fjalë për të ashtuquajturin vendim në leximin e parë e jo për miratim final të liberalizimit. Në muajin dhjetor, teksti i vendimit ishte miratuar si nga Këshilli i Bashkimit Evropian, ashtu edhe Parlamenti Evropian. Teksti i vendimit nuk ka ndryshuar dhe sipas tij, data e nisjes së liberalizimit të vizave për shtetasit e Kosovës do jetë momenti kur të bëhet funksional sistemi evropian ETIAS, por jo më vonë se më 1 janar të vitit 2024. Mos ndryshimi i tekstit ka rëndësi të veçantë marr parasysh se tani edhe formalisht funksionalizimi i ETIAS-it është shtyer për vitin tjetër, ndërsa liberalizimi i vizave për Kosovën nuk ushtzohet më me këtë sistem, me që vendimi e parasheh ditën e parë të vitit që vjen, si momentin e fundit kur qytetarët kosovar mund të gëzojnë lëvizjen e lirë. Pas adoptimit të leximit të parë, teksti në fjalë kalon në Parlamentin Evropian për miratim. Sipas zyrtarëve evropian, të gjitha procedurat e vendimarrjes do duhet të përfundojnë gjatë muajve të pranverës, përkatësisht deri në fund të prillit. Presidentja Vjosa Osmani ka përshëndetur vendimin e sotëm të BE-s, ku pritet që më 1 janar të vitit 2024 qytetarët e Kosovës të lëvizin pa viza. Duke përmbushur kriteret 5 vjet më parë, ky proces i vonuar është megjithatë një fitim për qytetarët dhe vendin më të rinj të Evropës. Faleminderit të gjithë partnerëve tan që na qëndruan pranë, ka shkruar Osmani në llogarinë e saj në Twitter. Edhe kryeministri Albin Kurti është shprehur i kënaqur nga ky lajm. Ai në Twitter ka shkruar se pritjet së gjatë për udhëtim pa viza për qytetarët e Kosovës po i vjen fundi. Një hap më afër, i kënaqur nga Këshilli i BE-s për vendimin unanim në favor të udhëtimit pa viza për qytetarët tanë. Pritjet së gjatë po i vjen fundi. Mezi presim hapat përfundimtar të Parlamentit Evropian, ka shkruar Kurti. Vendimin e sotëm të BE-s ka përshëndetur edhe ministri i punëve të jashtme e Shqipërisë Olta Gjaçka. Nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, Gjaçka ka deklaruar se shpreson që pas një vonese kaq të gjatë dhe të pajustifikuar, procesi të përmbyllet sa më shpejt dhe qytetarët e Kosovës të mund të lëvizin lirshëm në zonën Schengen. E ky vendim është mirëpritur edhe nga diplomat, zyrtar institucional e njohës të marrëdhënieve ndërkombëtare. Megjithatë, u konsiderua si i vonuar. Lajmi për votimin në lexim të parë të vendimit për liberalizim të vizave nga ministrat e brendshëm të BE-s është mirëpritur nga ambasadori francez në Kosovë. Janë dy data të mundshme, njëra është kur sistemi ETIAS të filloj të punoj, ose tek më e fundit 1 janari i vitit 2024. Janë diskutime teknike dhe nuk mund ta them sakt cilat do të jenë nga këto dy data, por jemi afër që t'u amundsojmë qytetarëve të Kosovës mundësim për të lëvizur pa viza për periudhën 90 ditëshe. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi tha se ky është një hap i rëndësishëm drejt liberalizimit që çon drejt përfundimit të këtij procesi. Presim që këta hapa të përfundojnë zyrtarisht brenda pjesës së parë të këtij viti. Pritja e gjatë përshkon hap pas hapi drejt fundit, ku qytetarët do të mund të lëvizin pa viza nga 1 janari 2024. Ndërsa, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama e ka konsideruar si të vonuar këtë hap të BE-s. Një hap i vonuar pa drejtësisht me vite u hodhë sot nga BE-ja, e cila më në fund po heq nga vetja një ullon e turpit të trajtimit të Kosovës si të ishte një vend jashtë Evropës, urime jo vetëm Kosovës, po edhe Bashkimit Evropian.
Lajm të vënuar e quajti edhe profesori universitar dhe njohësi i çështjeve ndërkombëtare Afrim Hoti. Definitivisht mendoj që është lajm i gëzueshëm për Kosovën, lajm i shumë pritur, madje edhe shumë i vënuar, për faktin që tashmë është dhënë drita jeshile nga Këshilli, madje pa pasur nevojë që i njëjti opinion të ndryshohet nga Parlamenti Evropian. Mbi këtë bazë, mendoj që rruga e ecjes matutja shumë e lehtë. Pas adoptimit të leximit të parë, teksti i vendimit kalon në Parlamentin Evropian për miratim. Nën kryetari e kuvendit Saranda Bogojevci ka reaguar deputetit të vetëvendosjes Seman Rahmanit, i cili tha se është kundër ligjit për riprodhimi, cili u prezentua në seancën e sotme nga ministri i shëndetësisë Arben Vitia, pasi sipas Rahmanit cenohet familja. Nën kryetaria Bogojevci tha se ajo ka vendosur t'i besoj shkencës dhe të bëhet nën pa pasur një burr. Ndjekim pjesë nga debati sotëm në kuvend. Unë, me që edhe nuk vi nga kjo fush, nuk du që t'futem thellë dhe të diskutoj rreth përmbajtjes në përgjësi, mirë po parimisht mendoj që duhet të rishikohet ky ligj, ky projekt ligj i propozuar nga ministri, për shkak që cënon familjen, cilën neve, ose të paktën unë personalisht besoj dhe angazhohem për mbrojtjen e vlerave të saj, në njënin prej neneve ku këtu sharohet e drejta e fertilizimit u japet edhe vajzave të pamartuara, por edhe çështje tjera të cilat u folën me nga deputet para volës. Andaj unë personalisht nuk do të marrë pjesë në këtë votim dhe kisha kërku nga ministri që ta tërhecë dhe ta diskutoj edhe ti merë parasysh kritikat e deputetit. Mendoj që është ligj tepër i rëndësishëm, edhe e kemi diskutu shumë herë në rrafshe të ndryshme, në aspektin e kur i rregullojmë gjana, domethënë në shoqërinë tonë, sa e lehtë është që vendime të merren për ta determinuar ne si gra çysh vendosim ta jetojmë jetën tonë. Diçka që nuk parashihet me pjesën e burrave. Unë po duam me kohën e sinqertë dhe publikisht me thonë këtë pjesë, që unë, përderi sa nuk e kam pas mundësin të jem në lidhje, apo të jem në lidhje martesore, ose çfarë do forme të tjetër, kam dashur me u bë nënë. Edhe unë duna me qenë e limitume, në bazë të asaj që e the, vetëm pse një shoqëni mendon që një normë duhet me qenë në një formë të caktume. Edhe përderi sa unë kam dashur me u bë nënë, për mu ka qenë me rëndësi, çfarë ka ofru shkenca për më mundësu qatë të drejtë. E jo më ma determinu një burë, që në duna do e mos me pas një burë me të cilin martohem, për me pas mundësin me u ba nonë. Ndërso aki rastet të tjera, kur kjo asë nuk diskutohet në shoqërinë tonë, ku gratë dhunohen, me jo dëshirën e tynev, e kanë të me thonë, shtyhen të bahen nonë, burrat nuk marrin përgjegjësi në këtë drejtim, ki raste të familjes ku gratë, dhe më thonë, shtyhen të kenë fëmijë, pa marrë parasysh a kanë probleme shëndetësore apo të tjera, dhe pra burrat nuk marrin përgjegjësi, dhe më thonë, në këtë drejtim. Edhe mendoj që kjo është e pa drejtë. Unë mendoj që jemi në një pikë ku nuk mund të krijojmë ligje, të marrim rregulla, ku gruja duhet të kufizohet në çdo aspekt, se kjo po bën edhe tjera debate në aspektin global, ndërsa kur vjen puna te përgjegjësia e burrave është zero. As nuk është e rregulluar me ligj, po as në shoqëni, as në vlerat e familjes nuk merret si përgjegjësi, domethënë kjo pjesë. Duhemi të jemi pak më kujdesshëm dhe jemi më të çashur me kuptu edhe pjesën tjetër, domethënë edhe të anës së një gruaje. Edhe sinqerisht po më çudi, domethënë që po bim në një debat të tillë, në një pikë të tillë, ku i cënohet e drejta një gruaje pse ne mendojmë që vlerat shoqënore familjare janë me një formë apo tjetrën. Secili e sheh mënyrën e jetesës së vet në mënyrën e vet. Dhe detyra jon është që ta respektojmë atë pjesë, edhe detyra jon është që të sigurohemi që se cili i ka të drejta të barabarta në vendimarjen e tynev në jetën të cilën e kanë. Jo të gjithë mundemi me zgjedhë dhe kemi mundësin me zgjedhë në mënyrën qyshe përcakton shushnia me pas mënyrën e jetjesës.
Kështu që dumit i kemi parasysh, dhe më thonë, edhe këto elemente. Dje kesh nështa që e mora dhe reagova në këtë mënyrë, por e kam pasi debat të vazhdushëm, dhe më thonë, që ka ndodhë, dhe sincerisht mendoj që ka ardhë koha ku t'i lojmë gratë rahat të vendosim për vetën e tyre, pa i imponu vlerat të cilat mendojnë që janë vlerë shoqërore. Faleminderit. Nën kryetarja Partisë Demokratike Vlora Qitaku i ka quajtur neveritse dhe të papranueshme sulmet denigruese kundër nën kryetares së Kuvendit të Kosovës Saranda Bogujevci. Bogujevci sot deklaroi se ka vendosur të besojë shkencës dhe të bëhet nën papasur një burr. Qitaku përmes një shkrimi në Facebook ta se rrjetet sociale po shpërfaqin brutalisht se sa shumë blef është mbjellur në shoqëri. Neveritse dhe të papranueshme sulmet denigruese kundër Saranda Bogujevcit. Rrjetet sociale po shpërfaqin brutalisht se sa shumë lef është mbjellur në këtë shoqëri. Me lehtësi të padurueshme shajmë, fyjmë, mallkojmë e tjetrin vetëm pse mendon ndryshe, keq shkroi Qitaku. Dhe pikrisht për këtë diskutim në kuvend, por edhe reagimet për gjuhën denigruese ndaj deklaratës së deputetit Saranda Bogujevci në rrjetet sociale, do të flasim tani në një lidhje të drejtë për drejtë me Adelina Berisha nga rrjeti i grave të Kosovës. Zonja Berisha, faleminderit për kohen. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. I keni parë vetë se me siguri komentet fyese dhe gjuhën denigruese të përdorur, sidomos në rrjetet sociale ndaj deklaratës së deputetit Bogujevci. Çfarë flet ky diskurs publik ndaj një gruaje që është në të drejtën e saj? Apo kjo tregon se qytetarët tonë ende nuk kanë njohurinë për të drejtat e liritë e njeriut, e veçanërisht ato të grave, sepse po të kishim të njohuri, do të adenim që kjo tashmë veç se është regulume në kushtetutën tonë, sepse ne kemi konventën e cila eliminon të gjitha format e diskriminimit dhe i gruas, e cila tashmë ja ka siguru se cilës gru të vendos për asesi dëshiron të riprovej, përshirë të edhe metodën për mes IVF-it. Prandaj, kjo gjuhë seksiste është totalisht e papranueshme, dhe kjo na bën thirrje ndoshta gjithë neve që ti edukojmë shtetarët tonë, se ata kanë mangësi në njohuri të tyre për të drejtat e njeriut dhe drejtat e grave, dhe me deklaratat e tyre ata edhe po i shkelin këto drejtat e njeriut dhe po bëjnë shkelje të drejtave të grave. E më shqetësuese është kur deklarimet të tilla na vijnë edhe prej deputetëve. Dhe do duhet ta dinim që kjo gjë tashmë është rregullume prej kushtetutës Kosovës dhe ne duhet ligjet tona t'i adaptojmë dhe t'i harmonizojmë me kërkesat që na vijnë prej kushtetutës. A keni reaguar ende ju si rrjeti i grave për këtë gjuhë dhe për diskutimet mes deputetëve brenda seancës së kuvendit? Ne nuk kemi reaguar sot, mirë po vetë pjesëmarrja ime sot me këtë diskutim tregon që ne e denoncojmë dhe do të nuk e mbështesim asë një deklarat të tilë ndaj deputetës Bogujevci, ne e mbështesim totalisht një Bogujevci dhe ne totalisht i urojmë asaj që ta zemija të shkoj sa më ngarë dhe të linë një foshnje të shëndosh. Ndërsta serjet i grave, ne gjithmonë kontributin tonë e japim përmes pjesëmarrjes tonë në hartimin e legislacionit dhe normal edhe në këtë rast ne i kemi dërgu komentet tona dhe ne këtë e kemi bërë dhe të si organizat që i njohim nevojat e grave, i dim të drejtat e tyre dhe i shtyjmë përpara ato në të gjitha mekanizmat e mundshëm shtetërorë. Zonja Berisha, krejt këto sulme dhe kjo gjufyuse ndaj deklaratës e deputetit Bogujevci vjen vetëm një ditë pasi edhe vendi ynë me shumë aktivitete shënoi ditën e gruas. Çka ju bën të mendoni kjo, në fakt kjo situatë vetëm një ditë pasi që shprehëm admirim shoqëror për gruan dhe rëndësinë e saj? A tingëllon pak si hipokrizi kolektive? Po tingëllon, mirë po është, do të thotë ne i dim mendësinë e shoqërisë tonë, sepse ne bëjmë kulumtime, ne njohim ku qëndrojnë shoqëria jonë fatkeqësisht bizotron ende mendësia patriarkale dhe normal që duhet një punë gjatë për me ndryshu këto. Mirë po sot, ma shumë do të këteja feksin në asë se edhe pse dje e festum të të marsin sot në gëzën, dhe dje do të thotë i përmendëm edhe ato të cilat janë problemet me cilat grot balafaqohen, me dhunën dhe me femicidin e cilat grot balafaqohen, ne sot ndihemi të fuqizuara që i kemi një deputetis, një zonja Bogujevci, cila del dhe flet në emër të gjitha grave, duke imbrojt të drejtën e se cilës grua të vendos për trupin e vetë dhe për mënyra se si ato duan të riprodhojnë.
Kjo nuk është hera parë që ndaj një gruaje që është prej të drejtët dhe mendimet e saj lirshëm dhe publikisht përdoret një diskurs i tillë i nevritshëm dhe i padurueshëm, sidomos në rrjetet sociale. Pse kështu, pse gjithë kjo shpërfaqje e mbledhjes ndaj grave në shoqërinë tonë? Po ndoshta prapo them kjo është ndërlidhur me mendsinë patriarkale që mbizotron në shoqërinë tonë ku gruaja shihet si një kategori e dytë të shoqërisë dhe fatkeqësisht kjo po shprehet në sidomos në këto raste kur po kemi diskutime të tilla të hapura, kur po kemi protesta, kur po kemi raste të dhunës, kur kemi qytetarë të cilët mendojnë se gjitha këto nuk janë një realitet që ndodh në Kosovë, prandaj ndoshta duhet mobilizim i shoqërisë civile, përfshirë edhe mediat, që të arrisin vedijen e qytetarëve që gjitha këto janë shkelje drejtave të njeriu dhe se gratë kanë të drejta dhe se cili njeri ka të drejtë të vendos për mënyrën se si jeton dhe si dëshiron të jetojë jetën e vet. Na shqetëson ky realitet, mirë po ne vazhdojmë të punojmë, jo vetëm rrjeti i grave, po gjitha organizatat e grave, vazhdojmë të jenë në teren me qytetarët, grave, burra, ti vedisojnë ata për këto aspekte të cilat janë të ndërlidhura me barazinë gjinore dhe me çështje gjinore në përgjithësi. Po, deri sa gjem një ndryshim në mendësi, duhet pa kohë. A jeni kënaqur me reagimin e grave deputete brenda kuvendit në debatin e deputetes Bogojevci me kolegët e saj për projekt ligjin e riprodhimit? Jemi të kënaqur me ato të cilët e kanë mbështetur këtë legjislacion, ndërsa deputetët dhe deputetët të cilët nuk po e mbështesin, ne i ftojmë që të jenë të kujdesshëm, ta lexojnë edhe kushtetutën, ta dinë që SIDA, Konventa për eliminimin e gjitha formave të diskriminimit është mbi legjislacionin vendor dhe se nëse ne nuk e harmonizojmë legjislacionin, jemi të bo diçka që të podalim në kundërshtim me vetën, nuk po e realizojmë atë që jemi zotuar se do ta bëjmë përmes kushtetutës sonë. Prandaj secila deputete apo deputet që është kundër të drejtës së gruas të vendosë për mënyrën se si dëshiron të riprodhojë, përfshirë edhe IVF-in, është gabim total dhe është duke i mungu njohuria mbi legjislacionin dhe se si legjislacioni funksionon. Do të thotë në këtë aspekt, normat, vlerat personale të deputetëve nuk kanë as pak rëndësi. Ju si rjeti grave jeni konsultuar në fakt si shoqëri civile për projekt ligjin e riprodhimit, fakt çfarë mendimi keni për të? Ne, sidomos këtë pjesën e cila sot është diskutu dhe është debatu dhe për cilën po diskutojmë, ne e mbështesim e theksova dhe maherët që ne jemi në teren, ne njohim nevojat e grave, ne jemi në gjithmonë duke u përditësu një huri tonë ambi legislacionin që ndodhë edhe në botë dhe e ardhmja jonë është drejt votimit dhe drejt aprovimit dhe zbatimit të këtij legislacioni dhe ne normal që e mbështesim dhe e thash edhe maherët që ne të cilës grua ia theksojmë që e ka të drejtën e vetë që ajo të vendosë se si, kur dhe në çfarë mënyre dëshiron të riprodhojë. Zonja Berisha, faleminderit shumë për kohën dhe për këtë bisedë që e zhvilluam lidhje me këtë debat që është diskutuar në fakt në kuvendin e Kosovës në lidhje me ligjin për riprodhim, po veç mas me ato fyre që ju bën deputetes Bogojevci në rrjetet sociale. Faleminderit shumë dhe ju dëshiroj një mbrëmje të këndshme. Natën e mirë. Dy lagje të Prishtinës, Arbëri dhe Topanë, ngrohen qendrore do të asigurojnë nga energjia termike që do të realizohet nga projekti solar për Kosovën. Projekti që do të mbështetet nga Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim u nënshkrua gjatë ditës nga kryetari i Prishtinës, kryeshefi ekzekutivi Termokosit dhe drejtori për bashkëpunim i Bergjit në Kosovë. Nga ky projekt do të përfitojnë mbi 12.000 konsumatorë të rinj. Gazetari Ahmet Maholli do të zhvillojë tani një bisedë drejt për drejt me kryeshefin ekzekutiv të Termokosit Fisnik Osmani. Ahmet, keni linjen tani? Po, përshëndetje valon për ju dhe teleshikuesit, ashtu si që thate edhe ju. Këtu kam afër drejtorin ekzekutiv Fisnik Osmani,
i cili është sot në fakt ka bërë një nënshkrim të marrëveshjes ndërmjet Bankës Evropiane për zhvillim dhe ndërtim, si dhe Komunës Prishtinës për vendosjen e paneleve solare, të cilat do të mundësojnë shtimin e kapaciteteve të ngrohtorës nëpërmjet paneleve pra solare. Për të biseduar me gjërësisht rreth këtij projekti dhe vlerës së këtij projekti, do të bisedojmë pra me kryeshefin ekzekutiv të Termokosit Fisnik Osmani. Zotë Osmani, mirë se erdhët. Faleminderit shumë, Rama, dhe faleminderit për ftesën. Cila është vlera e këtij projektit? Ne sot bëm nënshkrimin e marrëveshjes së dytë për kredit të butë me Berzhin. Të njëjtën e kemi nënshkruar para vitit të ri me KFV-n. Vlera totale e projektit pritet të shkojë dikon rreth 80 milion euro dhe do të mundësoj që qytetarët e Prishtinës, një pjesë e konsiderueshme e tyre, të ngrohen përmes energjisë termike e cila prodhohet përmes paneleve solare. Cila është rëndësia e këtij projekti në fakt? Me sa kuptoj, është një prej projekteve i vetmi në rajon? Po, projekti Solar for Kosovo është projekti i dytë më i madh në Evropë. Një i ngjajshëm është në Danimark dhe në rajonin tonë është i vetmi. Ky projekt e mundëson fillimisht shtimin e kapaciteteve të energjisë termike për qytetin e Prishtinës, që nënkupton rreth 12.000 qytetarë, konsumatorë të ri do të kyçen në rjet të qytetit. Përmes zgjerimit të rjetit do të mundësohet që një pjesë e konsiderueshme e lagjës tophane, një pjesë e madhe ose do të mbulohet pjesa e arbërisë, do të përfshihen ndikon 50 megawatt energji termike dhe natyrisht kapaciteti tjetër do të shpërndahet edhe në pjesë tjera të qytetit. Projekti i tillë natyrisht do të mundësoj që ngrohtoria të zhvilloj kapacitetet, po jo vetëm kaq. Prishtina përmes këtij projekti po hyn në fazën e një zhvillimi të gjelbër të energjisë termike dhe energjisë në përgjithësi dhe natyrisht Termokos po jep një kontribut shumë madh në këtë drejtim. Kjo do të ndikojë edhe në aspektin e ambientit? Padyshim, energjia solare njihet si energji e ripërtreshme, edhe shtimi kapaciteteve në këtë format do ta vendos Prishtinën në hartën e qyteteve të cilat e përdorin energjinë e gjelbër. Ku do të vendosen panelet solare? Panelet solare si lokalitet do të vendosen në rrugën Prishtinë Mitrovic, pra në dalje të Prishtinës në anën e djathtë, pritet të shtrihet dikun në 20 hektar në tërësi si pronë, ndërsa panele solare në bazë të projektit inicial, dikun do të shkojë rreth 58.000 metra katror panele solare, të cilat do të mundësojnë andaj ngrohjen e ujit dhe futjen në sistem. Ne do të vendosim një gyp i cili do të bëj furnizime në qytetarëve të Prishtinës, parashihet dikun të jetë mbi 4 kilometra hyrja në Prishtinë dhe një gjyp i cili do të lidh projektin e energjisë solare, pra solarët, me rrjetin ekzistuese të kogjenerimit dikon rreth 2 kilometra me trasën ekzistuese e cila vjen prej Kekut. Do të ketë edhe akumulues sepse mund të ndodhë që gjatë stinës së dimrit mund të mos ketë diellë. Padyshim, logjika është kjo që ne e akumulojmë nxehtësin përmes paneleve solare e ngrohim një sasi të madhe të konsiderueshme të ujit dhe mandej të njëjtin ujë fusim në sistem që ne përdorim për rrjetin tonë në qytet. Këtu është një shumë goxha e madhe, siç e përmendët edhe ju. Këto kredi janë me është e kushtueshme për buxhetin e Kosovës sepse këto thuan se janë kredi të buta, por a kanë koste megjithatë kthimit të tyre? Natyrisht, një pjesë siç e thash, e cila ipet përmes bankës gjermane dikon 31.6 milion dhe 21.5 milion të tjera, janë të siguruara përmes grantit, ndërsa pjesa tjetër është kredi e butë të cilën e merë shteti qeveria e Kosovës, pra ne i kemi nënshkru gjitha marveshet dhe mandej do të kthehet në një afat të konsiderushëm. Pse nuk do tjetë, nuk parashihet të jetë problem, për shkak se po flasim për një projekt i cili koston ose pjesën e investimit e ka shumë të shpejt. Pra ka që ndryshmëria afat gjatë dhe nuk do të ketë problem në këtë drejtim. Për shkak se do të shtohet pjesa e konsumatorëve, ata natyrisht do të paguajnë dhe do të kthehet investimi i cili po bëhet. Është investim i madh nëse e marrim si term absolut, mirë po natyrisht është investim shumë i rëndësishëm dhe do të ketë kthim shumë shpejt. Termokosi ka filluar prej kohësh të bëj shtrirjen e rrjetit nëpërmjet, domethënë, kogjenerimit.
Deri ku ka arrit, a do është duke vazhduar ky projekt i shtirjes rritit kogjenerimit edhe në pjesë të tjera të kryqëtetit? Termokos kogjenerimin e ka përfunduar në vitin 2014, i cili është procesi i marrjes së avullit prej Kekut, ndërsa aktualisht është duke zhvilluar dy projekte të mëdha. I pari është projekti rehabilitimit të rrjetit, edhe projekti i zgjerimit të rrjetit, të cilin po e bëjmë ne aktualisht. Pothuajse jemi në përfundim në lagjën Marrën Feza, ku i kemi përfunduar edhe vendosjen e mbi 109 stacione, pra 117 janë vendosur deri tash. Edhe kur sot po flasim, i kemi zgjeruar rrjetin edhe me mbi 503.000 metra katror të reja vetëm lagjën Marrën Feza. Në lagjën Arbëria e kemi përfunduar shtrirjen e rrjetit, ndërsa në pjesën e 9 stacioneve pothuajse vetëm kemi filluar, dhe siç mund ta shohin qytetarët në pjesën mrapa të parku i qytetit, mrapa Hotel Siriusit, pothuajse jemi në një dinamik shumë të madhe dhe do ta përfundojmë shumë shpejt. Paralelisht me këtë, Termokosi po punon edhe në një projekt tjetër i cili është projekti i macëve të energjisë, një orë sikur Heat Save projekti, i cili do të mundësoj instalimin në mbi 17.000 njësorve ose konsumatorve në gjitha lagjet e Prishtinës ku ne kemi aktualisht rrjet, dhe parashihet që me instalim të këtyre njësorve ne të mrim me kursy energji termike dhe të njëjtën mandej ta shpërndajmë tek konsumator tjerë. Tek ky projekt e veçanta është që qytetarët nuk do të paguin më pak, nuk do të paguin më shumë, do të paguin sa shpenzojnë. Pra edhe ideja është që ne po tentojmë që të zhvillojmë kampania që ta ruajmë energjinë termike, për shkak se përmes rujtjes saj do të zvogëlojmë faturat e energjisë. Po më intereson ta di se apo përballet në fakt Termokosi me ndonjë problem gjatë shtrirjes së rrjetit ngrohjes, për shkak se duke pas parasysh mënyra e ndërtimit edhe ndërtimet e mëdha që kanë ndodhur në Prishtinë. Është sakt, projektet cilat ne i po i ekzekutojmë janë projekte të mirë planifikume, pra dizajnohen me kohë, janë prej konsulencës ndërkombëtare, caktohet nga arkesa termike, llogaritet në detaje dhe ne e dim paraprakisht rrugën të cilën do ta ndjekim. Mirë po, jo pa ka ndërtime pa leje. Mirë po, problemet të cilin na e hasim në teren janë jashtëzakonisht mëdha. E problemi ndoshta më të mëdhajt janë nën toka, për shkak se nuk ka shumë të panjohura, të cilat nuk i dim saktë me çka përballem, edhe tek kur të fillojmë punimet të tilla, kolegët tanë punëtorët, kontraktorët hasin në vështirësi. Mirë, pa ajo çka unë duhet të them, edhe është e saktë, e vërtetë, e sinqertë, kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me qytetarët. Natyrisht, secili prej qytetarëve e din rëndësinë e shërbimit të cilin ne ofrojmë si ngrëtore dhe i hapin dyrë dhe nuk kemi absolutisht asni pengjes. Pra kemi një mirëkuptim shumë të madhë prej anës tyre. Faleminderit zotëri Osmani. Faleminderit shumë dhe knaci. Valon, ka që kishim nga kjo linje drejt për drejt këtu në Termokos? Faleminderit shumë Ahmet juve dhe kryeshefit ekzekutiv të Termokosit për këto biset. Atër para se të vazhdojmë me rrjedhën e magazines edhe një informacion që vjen nga redaksia e lajmeve të botës, thuhet që lajmi i fundit, disa persona raportohet se janë vrarë nga të shtënët në Hamburg të Gjermanisë. Në një postim në Twitter, policia ka njoftuar se po zhvillohet një operacion në shkallë të gjerë në zonën e Alsterdorf. Ambulancat janë në vend gjarje dhe policia gjermane është në kërkim të sulmuesve, raportojnë mediat lokale. Sipas raportimeve të disa mediave, të shtënat kanë ndodhur në një qendër të dëshmitarëve të Jehovajt. Banorët që jetonin aty pranë u paralajmëruan të largoheshin nga shtëpitë e tyre për shkak të operacionit. Është ky pra lajmi i fundit që vije nga redaksia e Botës, por treja tjera nga atje, do të sigurisht që do të kemi informacionet e tjera që do të na sjellin kolegët e redaksisë Botës. Ne vazhdojmë tani rrjedhën e magazinës. Sot fillon afati i aplikimit për certifikim për pjesëmarrje në zgjedhjet në 4 komunat në veri. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë të ditur se po i bën përgatitjet për mbajtjen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar të komunave në 4 komunat në veri dhe për 2 kuvendet komunale, të cilat pritet të mbahen më 23 prill. Ndërsa lista serbe ka bërë të ditur se nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet e jashtëzakonshme në komunat në veriun e Kosovës, me arsyetimin se nuk janë plotësuar kërkesat e tyre.
E për verjun përgatësish marveshën e nënshkruar në Shëba për liqenin e ujmanit, sot du pyet Kryeministri Albin Kurti në seancën e kuvendit e Kosovës. Deputeti LDK-s Driton Selimana je pyet i Kryeministrin Kurti sa e cenon Kosovën studimi fizibilitetit për liqenin e ujmanit. Por Kurti u kundër përgjigj duke thënë se kjo temë, cila sipas tij nuk i shkon për shtati Kosovës, nuk është marrë parasysh nga askush. Gjatë kësaj seance të kuvendit, sikurse dhe rëndon pati debat tash për mes pozitës dhe opozitës. Si zakonisht edhe të enjtën, seanca plenare kuvendit nuk filloi në kohën e paralajmëruar. Deputetve ju desh pothuajse një orë që të mblidhen në sallë për punimet e seancës, e cila nuk kaloi pa debate të ashpra mes pozitës e opozitës. Një ditë pas 8 marsit, ditës së gruas, tem diskutimi u bë vrasja e grave. Ishte fjalimi i deputetës së vetëvendosjes Arjeta Fejza që nxiti debat mes deputetës Ganimete Musliu dhe ministrës Albulena Haxhiu. Si institucione dhe si shoqëri, të bashkuar duhet luftojmë femicidin që po merr jetën e grave. Unë publikisht kërkoj nga ministrja drejtësisë, nga ministri i punëve të mbrëmshme, nga kryeministri i vendit, nga të gjithë që jam përgjegjës, që mua sot ma garantoj sepse del dikush edhe mvron, vetëm se jam grua në sheshin e Prishtinës. Ju në një farë forme arsyetuat vrasjet ndaj grave. Të lutem zonja Haxhiu, nëse jeni të papërmirësueshëm zonja Musliu. Ndërkohë Driton Selmana nga LDK e pyeti kryeministrin për marrëveshjen e nënshkruar në SBA për liçenin e ujmanit. Cili është vlerësimi i qeverisë Kosovës për këtë raport? Dhe acenon sovranitetin e Republikës Kosovës studimi fizibilitetit për liçenin e ujmanit i përgatitur nga mbrojtësi më i madh i sovranitetit Kosovës. Serbia është thirrur në atë marrëveshje, mirë po jo dhe në atë raport. Me pas qeni mirë ai raport për Serbinë, pa dyshim që e kishte përdorë Serbia. Ne nuk e kemi përdorur, sepse në vazhdimësi kemi qenë të drejtën tonë dhe kemi theksuar e insistuar se nuk kemi se çfarë flasim për pronën tonë. Qeveria u kritikua edhe nga AK-ja. Ekonomia dhe bizneset ndërum deputet janë para kolapsit dhe para bankrotimit. Njerës që janë në punë, sektorin privat, po edhe në sektorin publik, janë bon njësoj rast social. Në seancën e sajntës u miratuan edhe disa projekt ligje, ndërsa opozita nuk mori pjesë në votim. Ndërsa në veri të vendit sot qëndroi avokati popullit Naim Çelaj, ai shkoi atje për t'i takuar disa banorë sërb të cilët po kundështojnë shpronësimin e disa tokave me interes publik në zonën katastrale të fshatit Dren. Madje disa sërb pretenduan edhe se janë rrahur nga policia Kosovës, por policia Kosovës ka njoftuar se bazuar në informacionet dhe verifikimet zyrtare me të gjitha njësitë policore në teren përfshirë ato kufitare, është vërtetuar se një rast i tillë nuk është raportuar në policitë e Kosovës. Është fshati Dren afër komunës së Leposaviqit. Para disa javësh qeveria Kosovës mori një vendim për shpronësimin e disa tokave me interes publik në zonën katastrale të këtij fshati. Ky vendim i qeverisë së Republikës nuk i u pëlqeu banorëve serb. Ata protestuan duke e quajtur si vendim të paligjshëm dhe pretenduan se aty do të ndërtohet një bazë policisë kufitare. Ndonë se aktualisht as një pun nuk është duke u kryer, disa prej serbëve qëndrojnë në tenda 24 orë. Për balë tyre në rrugën ku kishte filluar zgjerimi saj, qëndrojnë pjesëtar të njësisë speciale të Kosovës. Në lidhje me këtë, disa banorë të këtij fshati kishin dërguar ankesa në drejtim të avokatit të popullit. Ankesa këto të cilat sot personalisht në komunën e Leposaviqit i dëgjoj drejtusi këtij institucioni Naim Çelaj. Institucioni Avokatit Popullit i ka pranu tri ankesa nga grupe qytetare është lidhur me këtë qështje. Kështu që unë kam vendos me hap hetim edhe si pas dhe ty rezultare, mbi krejt të informacione. Ndërko një banori fshatit Jashanic ka ngritur një qështje duke pretenduar se policia Kosovës i a ka rahur djalin dhe fqinin e ti. Par mbrëme kanë rahur djalin tim dhe djalin e komshiu tim pa kur far arsye, duke nxjerrë me dhunë nga vetura dhe hedhur në asfalt. Për këtë banorët e këtij fshati sot kanë protestuar për pretendimet e tyre se pjesëtarët e policisë kanë rrahur dytërinë. Të praneshëm, aty ishin vetë ata që pretenduan se u rrahën.
Me gjithatë këtë pretendim të banorve serbe ka përgjenjeshtruar policia Kosovës. Për mes një komunikate për media, thuhet se bazuar në informacionet dhe verifikimet zyrtare me të gjitha njësit policore në teren. Përfshir ato kufitare, është vërtetuar se një rast i tillë nuk është raportuar në polici të Kosovës. Informacion ky i cili ju është komtuar mediave të interesuara kryesisht serbe. Ndërkohë në lidhje me çështjen e shpronësimeve dhe punës që është kryer atje, Ministri Infrastrukturës Libor Naliu të mërkurën ka thënë se në pjesën veriore janë disa projekte që janë marrë seriozisht dhe nuk mund të ecin pa i kryer procedurat e shpronësimit. Nga veri i Kosovës, avokati i popullit Naim Çelaj ka shkuar drejt fshatit Gremnik të Klinës, atje ku po ashtu ka takuar qytetarë të cilët po kundërshtojnë ndërtimin e fabrikës së qimentos. Çelaj tha se shqetësimi banorëve të kësaj ane është legjitim, prandaj sipas tij organet kompetente shtetërore duhet të veprojnë më shpejt. Banorët e Gremnikut vazhdojnë të jenë të shqetësuar për rreziqet që mund t'ju shkaktojë ndërtimi eventuali fabrikës së qementos, ndërtim të cilin janë duke kundërshtuar tash 3 vjet. Ti e dini fort mirë si çysh kanë heq, domethënë këtu tash më qiu për shembull më orën në fabrikë. Më na çel këtu, na jo më çu po me ik me groje, me fëmijë, me kret, me çu kit vend. Instrumenti më demokratik është peticioni që në këtë rast na kemi mbledhur në këtë komunë e Klinës, kemi mbrëmje më shumë se 4000 në shkrime, që një pjesë janë edhe prej familjarëve dhe i kemi adresuar në për institucione prej kuvendit komunal e deri në parlamentin e Kosovës dhe institucione tjera edhe te zyra avokatit të fortë. Veton Raci, përfaqësuesi banorëve, të cilët po e kundërshtojnë këtë projekt, edhe një herë shpalosi sot për avokatit të popullit pretendimet e tij për shkeljen e procedurave gjatë pajisjes me dokumentacion nga ana e operatorit ekonomik. Gjatë kohës sa ka qenë lënda në proces gjyqësor, e që kjo shkelje tjetër që e kena evidentu, komuna Klinës, domethënë ish drejtori Lorenc Marleku e pajisë me kushte ndërtimore operatorin ekonomik. Domethënë e prejudikon, e paragjykon vendimin e gjykatës dhe lëshon kushte ndërtimore. Ndërkaq, avokati i popullit Naim Çelaj tha se shqetësimi banorëve të kësaj ane është legjitim, prandaj sipas tij organet kompetente shtetërore duhet të veprojnë më shpejt. Edhe mas kësaj vizite, normal që mund duhet me marrë një vendim sa i përket pjesës teme të përgjithësive dhe kompetencave që kam, të i marrë parasysh krejt faktët që ju kemi ngritë dhe përgjigjeve që kemi marrë prej autoriteteve. E ndërkaq, grupi i qytetarëve kundërshtues në vazhdimësi ka bërë përpjekje që të ruhet ambienti dhe fabrika mos të ndërtohet. Prokuroria themelore e PE-s ka autorizuar policinë e Kosovës për të hetuar rastin e vdekjes së një foshnje në spitalin rajonal të PE-s pas ngritjes së dyshimeve për neglizhencë të stafit mjekësor nga ana e familjarëve të foshnjës. Spitali i PE-s përmes një njoftimi ka bërë të ditur se ky institucion shëndetësor po bashkëpunon plotësisht me organet hetuese që po merren me këtë rast. Ndjekim një deklaratë nga prokuroria e PE-s lidhur me rastin. Gjatë ditës së djeshme është raportuar në stacionin policor një rast nga prindi për shkak se ka dyshuar se ka pasur neglizhencë stafit mjekësor me rast ka ndruar jetë foshnja sa po lindur. Me njerë policia e Kosovës ka njoftuar prokurorin kujdestar në departamentit krimeve të rënda, me rast prokurori shtetit ka autorizuar policinë e Kosovës që të përgjigjet vendit në ngjarjes të marrë veprimet e nevojshme hetimore dhe njëkohësisht ka urdhëruar se trupi pajeti i foshnjës të tërgohet në institutin i mjekësisë ligjore për obdukim dhe të pranojmë raportin nga mjekët ligjor, me rast do të konstatohet shkaqet dhe rrethorën si ka ndruar jetë foshnja. Flasim tani për një temë problematike që ka të bëjë me zbatimin jo të plot të ligjit për kontrollin e duhanit. Ka një dekadë që është miratuar në kuvendin e Kosovës, por shpesh ai nuk po gjen zbatim. Në shumë hapësira të brendshme në lokale, duhani pihet derisa nga agjencia veterinës dhe ushqimit kanë thonë se për një zbatueshmëri të plot të këtij ligji duhet mbështetje e të gjithëve, si nga qytetarët ashtu edhe nga institucionet. Tymin e duhanit askush nuk po ja prish. Që 10 vjet, që kur ligji për kontrollin e duhanit ka hyrë në fuqi, parashihet ndalimi pirjes e duhanit në hapësira të mbyllura. Por zbatimi i tij vazhdon të jetë sfidë në shumë qytete, lokale, madje shpesh edhe brenda institucioneve. Në shumë lokale të qytetit, cigaria pihet normalisht.
por kjo situat po i pengon disa që nuk pin cigaren, apo tashmë e kanë lënë atë. Kam pi duhonin vesit se kam hunger, tash nuk e pije, më pengon në për lokale, zakonisht pi jashtë, ose, në vërtet pi kafen jashtë, ose e gjoj në i vend këmë është pak më ajri më i mirë, kështë që. Ma heret ka dështu këj plan, tash duhet me marë masa tjera. Edhe sa ma shumë në tërprejet, sepse s'ka kurfar do bie prej donit. Kurse nga Agjencia Ushqimit dhe Veterinaris, përmes një përgjigjeje për RTK-n, kanë thënë se aktualisht kanë 57 inspektor sanitar. Me këtë numër të inspektoreve si pas tyre, shpesh është e pamjaftueshëm të mbulojnë të gjitha nevojat për inspektime në nivel vendi. Në vitin 2022, AUV thot se kanë kryer gjithsejt 1168 inspektime për subjektet afariste hoteliere. Nga këto inspektime janë shqiptuar 52 gjoba për personat juridik dhe 18 gjoba për persona fizik. Nga AUV-i kanë bërtëditur edhe shifrat e gjobave. Masa gjobes për persona juridik është 3.000 euro, për persona përgjegjës 500 euro, dërsa për persona fizik 50 euro. Partia në pushtet në Gjeorgji ka thënë se do të tërheqë pa kushte ligjin kundërthënës për agentët apo përfaqësuesit e huaj pas protestave masive dhe kritikave të shumta. Përfaqësuesit e BE-s në këtë vend e kanë përshëndetur këtë vendim dhe u kanë bërë thirrje liderëve për vazhdimin e reformave pro Bashkimit Evropian. Partia Ëndra Gjeorgjiane, që ndodhet në pushtet në Gjeorgji, ka thënë se do ta tërheqë projekt ligjin e kontestueshëm i njohur si ligji për agentët e huaj apo përfaqësuesit e huaj pas protestave masive dhe kritikave të gjera ndërkombëtare. Partia kryesore ka thënë se projekt ligjin e tërheqë pa kushte. Gjatë kësa jave, mira protestues kanë dalë në për rrugët e kryeqytetit Tbilisi pas fillimit të procedurave për miratimin e ligjit, si që është quajtur të stilit rus. Si pas për e të ligjit, grupet jo qeveritare dhe mediet do të viheshin në shënjestër nëse do të mernin më shumë se 20% të fondeve nga jashtë. Kritikët thonë se ky ligj kufizon lirin e shtypit dhe shtyp shoqërinë civile. Gjeorgjia ka aplikuar për statusin e vendit kandidat të Bashkimit Evropian dhe ka kërkuar antarësim në NATO. Në një deklarat, delegacioni i BE-s në Gjeorgji ka thënë se tërheqja e ligjit është një njoftim i mirë pritur dhe ka inkurajuar liderët politik për t'i vazhduar reformat. E partitë opozitare kanë thënë se nuk e kanë ndërmend t'i ndërpresin protestat. Ata kanë kërkuar qartësime se si do të tërhiqen propozimet dhe kanë kërkuar lirimin e protestuesve të arrestuar gjatë javës.